Ja ku jemi rikthyer në studio, do të themi mirëmëngjes Elidona Litit, por do të themi dhe merhaba Günaydın Atanur Dogan, mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Mirëmëngjes, kënaqësi që jeni sot tek ne. Günaydın. Do na thuash, do na sqarosh se kush është, se ne e dim që është një nga akuarelistët më të mirë në botë të gjallë për momentin, por edhe gjitha kohërave. Unë ndiej kur e prisa në aeroport i thash një fjalë, përveç konflikteve interesante që kanë artistë me një tjetrin, thash ti je një hero, i thash, sepse ke krijuar këtu e 10 vjet botën e akuarelit. Ai është presidenti i shoqatës më të madhe për momentin të akuarelistëve në botë, e cila është krijuar nga ai dhe për momentin mbahet, është në 80 vende të botës ky brand dhe zhvillohen festivale bienale në të gjithë botën. Kështu që për këtë arsye dhe jo vetëm, unë do thosha që është njëri jashtëzakonisht i rëndësishëm, mbi të gjitha ka një lidhje shumë të mirë me Shqipërinë. Dhe është herë katërt që vjen. Okay. Pra që nga Bienali e parë, kur ne nisëm të organizonim dhe ishim gjithë stres të paqartë, etj., ai na mbështet dhe gjithë shoqata përkatëse, kështu që tani jemi bërë si familjar, vim në Shqipëri, pikturojmë Shqipërinë dhe këtë po bëjmë dhe këtë herë. Sot në orën 7 të darkës çelët ekspozita në pranë galerisë FAB, në Universitetin e Arteve, dhe është herë e parë që ne festivalin e fusim brenda shkollës, brenda universitetit, në akademinë, në Universitetin e Arteve. Dhe nuk është vetëm një ekspozitë, nuk është vetëm një festival, është më shumë. Ne në orën 10 fillojmë demonstrimet live. Demonstrimet live, dialog i hapur me studentët në një skenë të mrekullueshme ku artistët do të performojnë, do kenë një diskutim me ta, do të sqarojnë mbi akurelin, çdo pyetje. Pra është gjitha në një interaktive, okay. Dhe kjo është mrekullia e këtij mediumi. Ata nur sa turk dhe sa kanadezë ndjen veten? Kendimi %100 turk hissediyorum. E ndjej veten 100% turk. %60-65 de kanadalı hissediyorum. Dhe gati 60-65% ndjehem kanadez. Pse e larguar nga Turqia? Drejt Kanadas. Bu biraz da bizim yaşam biçimimizle ilgili bir şey. Kjo ka pak lidhje me jetën, mënyrën e jetesës tonë. Dedelerim, atalarım. Gjyshërit e mi. Zatë hep göçmüşler. Gjithmonë kanë emigruar nga një vënd një vënd tjetër. Ndoshta e kemi brenda vetes në qeliza tona që të shkojmë të shohim një vënd më të bukur. Ka vënde më të bukra për të jetuar. Dhe për këtë arsye, pasi u martuam, kur u bëra me fëmijën e parë, gjithmonë kjo ndjesia që ishte ke gjyshërit e sërgjyshërit e mi, më duket se u zgjua edhe ke unë, mendova se ka botra të tjera më të bukra për të parë. Doja t'i prezentoja e familjes time vende më të bukura dhe për këtë arsye me këtë aventurë shkuam në Kanada si aventurier. Sanatımızı yapmak için de çok önemli, güzel bir ülke olduğunu düşünüyorduk. Mendonim se ishte një vend shumë i mirë për të zbatuar për të vënë jetë pikturat tona. Megjithatë bota është ambienti yt ku pikturon. Ti pikturon nga Nën Tereza tek Adem Jashari, sa i lidhur je me këto figurat shqiptare. Evet, şimdi ben artık international ya da uluslararası bir şeyim. Hani mund ta ndihmojam një person ndërkombëtar që ka një mision. Sanatçı veya sanat organizatörüyüm. Jam një organizator e artit. Ama aynı zamanda benim doğduğum, büyüdüğüm kültür var. Njëkohësisht kam edhe kulturën me cilën jam kam lindur dhe jam rritur. Prandaj u thash se jam 100% turk dhe jam brumosur me kulturë turke. Arnavutluk da sanki Türkiye kültürünün içinde bir parça. Më duket sikur jam brenda një pjese nga Turqia. Yüzlerce yıl beraber yaşamışız. Ne kemi jetuar së bashku për një qindra vjet. Benim büyüdüğüm mahallelerde Arnavutlar vardı. Ne ndajë ku jam rritur ka pasur shqiptar dhe kam pasur shok për tyre. Onlarla birlikte yaşadık. Jemi rritur dhe kemi jetuar së bashku dhe për këtë arsye me kur vjen në Shqipëri. Ndihem një lloj büyüdüğüm şehirdeki bir sertte gibi hissediyorum. Ku jam rritur. Arnavut kültürü diğer dünya ülke kültürlerine kıyasladığımız zaman krasa me kulturat e shtetit bize en yakın olan, bana en yakın olan kültürlerden birisi. Dolayısıyla arkadaşlıklarım da çok daha güçlü, birçok ülkeyle bu tür organizasyonlar yapıyoruz. Fakat Arnavut arkadaşlarımla yaptığım organizasyonlar sanki okulumda büyüdüğüm, işte beraber büyüdüğüm, geçirdiğimiz arkadaşlarla iş yapıyormuş, psikolojisini yapıyormuş.
një punë së bashku dhe në hynë në këtë psikologji. Arnavutların öz kültürleri, onların kultura bazë shqiptarve, heroları, onların kahramanları, heroin të tyre, aynı zamanda benim için janë njëkohësisht edhe për mua heroin të mi. Arnavut kültürü için güzel olan her şey, kultura shqiptare, çdo gjë që është e bukur për kulturën shqiptare, ka lidhje me pavarësinë e tyre. Özgür yapan, ato që i bën ata të lirë, kushdo që ka sakrifikuar dhe ka punuar në këtë drejtim, benim için o insanlar për mua ata njerëz janë shumë të rëndësishëm, edhe për mua janë heronj. Jam shumë dakord, po Skënderbeu, Skënderbeu ka probleme, se Skënderbeu luftoi turqit, luftoi osmanët, nuk ka problem për ty ta pikturosh, ta përjetosh të tillë? Şimdi şöyle Türklerin tarihinde ne, historinë turqëve göçerek ondan sonra savaşa ata kanë emigruar dhe kanë luftuar yeni yurtlar kurma kanë krijuar vende të reja tarihin getirdiği nedenler olmuş diye düşünüyorum. Por këto mendoj se këto kanë ndodhur yani, për arsye se i ka sjell vet historia millet olarak milliyet olarak pra mendoj se si kombo ose si kombësineve o çağın, o toplumun gereklerini yerine periud, getirdiği için. Mendoj se ajo periud ka sjell nga ata njerëz ka sjell ato nevojshme, gjëra të nevojshme të asaj kohe. Pra kanë shkuar në vende të tjera. Yeni ülkeler kurmak. Kanë krijuar shtete të tjera, por në themel të tyre, në bazë të tyre, në ato taka, në njerëzit që jetojnë në ato toka, janë bashkuar dhe janë bashkëtuar së bashku me ato persona, kanë krijuar një bashkësi në mjetes. Milletler bazen por me këto kombe, besoj se janë bërë më së miri. Por po ta mendojmë në përgjithësi, në këtë periudhë, Türkler gelmeseymiş, po të mos kishin ardhur turqit me Skënderbeun, nuk do të ishte krijuar një oluşturmak için nuk do të ishte një shtet të tillë. Bir başka ülke yapacaklar. Ndoshta po të mos ishte krijuar aty, do të ishte krijuar një vend tjetër, një imperatori tjetër. Ndaj mendoj të tillë. Tarihte olan prandaj ajo që ka qenë në histori, duke jetuar me natyrën, me kushtet e natyrës të njeriu, mendoj se këto janë mbandarje që krijohen mes shteteve. Eldo, si e njohur fillimisht me Atanor? Okej, ishte para 5 vitesh kur ne vendosëm të organizonim Bienalen Akuarelit, ka qenë një koincidencë, sepse ndërkohë që ne kishim shpallur që do ta krijoni, do ta fillonim në Tiranë, një bashkëpunëtoria ime duke kërkuar në internet pa që këta ishin një organizatë shumë e madhe. Dhe ishte koincidencë shumë interesante, ne i ftuam, i bashkuam me njëherë, propozuam në një farë mënyre që t'i përfaqësonim, ta përfaqësonim këtë shoqatë nga Shqipëria dhe kështu ndodhi. Më pas ai më ftoi në Bienalen që ata organizojnë në Izmir, është një festë shumë e madhe, madje këtu është libri që bë vjet, flasim për kataloge shumë serioze, can you show it, you know? Vërtet fantastike, një seriozitet maksimal i gjës dhe më pas a i erdi në Shqipëri ku pa një seriozitet analog. Kështu që qatë herë shëtisim në i farë mënyre botën bashkë, pikturojmë dhe misioni ti është i pandryshushëm sepse në qofë se vini re në fotot, a i sot të ndodhet në Myanmar, nesër në Indi, më pas në Bangladesh, në Kosovë, në Shqipëri, në Europë, për sëri në Turqi. Kështu që shumë interesante, është një jetë vërtet shumë interesante dhe jam i bindur që dikur, ose më sakt tani duke pikturuar Shqipërinë, sepse projekti jonë është nga Tirana, në shkojmë në Berat, më pas shkojmë në Vlorë, më pas në Himar, dhe mbyllim me një ekspozitë në Saran me pikturat që janë bërë gjatë ditëve të festivalit. Dhe mendoj se kjo është goxha interesante. Nuk ekziston një katalog ku të gjithë piktorët që kanë pikturuar të huaj, që kanë pikturuar Shqipërinë, t'jenë një katalog. Dhe ne po e bëjmë si vjetë, na kujtohet pak Eduard Liri, i cili shumë vite më parë ka operuar këtë gjë në Shqipërinë, ndërkohë që do ta bëjnë 30 artistët më të njohur të fushës. Dhe sot e kësa shohim pikturat e Lirit dhe njohim Shqipërinë asaj kohë. Pikërisht, dhe kemi artistë si Amit Kapur, si Alvaro Kastanjet, një nga tre emrat më të rëndësishëm në botë për momentin, Stanislav nga Polonia, Hong Shang nga Kina. Kemi shumë vendet botës të cilët vinë dhe do të pikturojnë, kështu që do të ambushim Shqipërinë
me një akurel ndërkomtar, por ata do të marim me vete pikturë që do pikturën nga Shqipëria, por edhe ikona. Shumë nga to do të mbeten në Shqipëri, pronë në Shqipëris, dhe kjo është interesant. Ka të lëpëshme interesant. Po shikoja ato pamjet kur ti pikturoje nën Terezën dhe të shikonin ata indianët këshu me i mahnit e shqipëste. E dinin ata që në Shqiptare? E fillojnë në Shqipëri dhe mbarojnë Indi. E dinin ata apo e din të tyren, se ata e kanë shënjtoren e tyre në Indi, në Tereza e Kalkutës tonë. A madrë Teresa ila të nëshmam dimi, edhe unë të në maja bashlamam, Kanada dhe kjilë... Momenti kur unë fillova të njëshë me në Teresën, ishi gati afërsisht 20 vite më parë në Kanada. 20 sene më gjejdi, dolajsila bir... Dhe prandaj nën Tereza ata persona, kisha një klient që e pëlqente nën Terezën, më tregoi një foto dhe më pyeti nëse mund ta bëja. Atëherë fillova të informohesha, mora vesh që ishte shqiptare. Zade onun duruşu yüzü yüzündeki ifade. Vetëm mënyra se ajo qëndron te pamja e fytyrës së saj më tregon të shumë gjëra. Sepse tema ime kryesore është për se si ndjen njerëzit, se si përfaqësohen ata karakteret e tyre. Özel yüz ifadeleri. Dolayısıyla veçantia e tipareve të tyre të fytyrës. Prandaj nën Tereza ka qenë një nga personat me fytyrë të cilët më ndikonte më së shumti dhe kam bërë më së pari pikturën e saj. Dhe kam pasur në mendje se ajo është një person me fytyrë të bukur dhe me shpirt shumë të bukur. Dolayısıyla Madre Teresa'nın tekrar resmini yapmak Arnavutluk'tan nasip oldu. Prandaj do të riboj edhe një herë pikturën e nën Terezës, ka qenë një fat i bukur si bëhet në Shqipëri. Sërisht, dhe ka për me shumë kënaqësi, sepse vlerat morale të saj, misioni që ajo ka sjellë në jetë, për ata është një shembull për ata që duan të jenë njerëz të mirë në botë, është njëri shumë i veçantë. Dhe një person që ka ardhur nga Shqipëria ka një kuptim shumë të madh për këtë. Prandaj unë mendoj se nën Tereza është një person shumë i veçantë, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për botën. Ti ke fiksi më pyetje, po ta mbaroj dhe pastaj do vazhdo me ti me këto politikat. Lidon, qoftë edhe për shkak të këtyre aktiviteteve të cilat janë të shumta, por edhe personaliteteve që sjell në Shqipëri, vjen rreth një vëmendje më e shtuar ndaj akuarelit? Absolutisht. Fakti që ne nisëm akuarelin kur ishte një diçka që, okay, bënte ciklin e vet, kishte duke fjetë shumë vite, dhe tani është gjurë shumë, e kam thënë dhe herë tjetër, është shumë e lehtë të monitorohet, është shumë e lehtë çekohet. Vetëm sikur të vësh re dyqanin e materialeve, se sa është rritur shitja e produkteve. Ky medium është në ngritje 10 vjetë e fundit, por do vazhdoj të për shumë vite, sepse unë isha për herën e fundit në Kinë dhe kuptova se si ata që prodhojnë materialet li luteshin në i farë mënyre piktorëve që të piktoronin për ta. Kjo është një revist e shoqatës e cila prodhojt në Hong Kong, por që i takon të gjitha akurelistëve. Tregon pikërisht seriozitetin e këtij mediumi, se sa të organizuar dhe se çfarë ai prodhon. Prodhon padyshim meditim, prodhon padyshim kulturë, por pas saj ka një mbështetje shumë të madhe nga ajo që quhet post-produksion, sepse bëhet fjalë që botohet shumë lehtë. Materiali do të jetë shumë i shumë. Shumë materiale prodhohen mbas akuarelit dhe kjo është interesante këtij mediumi në Akademinë e Arteve, padyshim studentët mësojnë akuarel dhe janë shumë aktivë dhe sot do të duket se sa të interesuar vërtetat janë, sepse ne kemi 6 muaj që punojmë për këtë gjë dhe në salën e madhe të koncerteve ku mjeshtrat do demonstrojnë live, studentët do kenë rastin të tregojnë se sa efekti ka krijuar gjithë ky lloj organizimi dhe mbështetja që kemi ne nga media, nga shoqata ndryshme, por edhe vetë nga piktorët profesionistë. E veçanta e ekspozitës sotme është sepse të gjithë profesorët e Akademisë së Arteve, si dekani Ardiani Sufi, cili e kuron ekspozitën bashkë me mua, profesor Gazmend Leka, Vladimir Myrtezaj, Edmond Gjikopulli, Petraq Papa, Albes Fusha, Merita Silimi, bëhen pjesë ekspozitës. Dhe kjo është interesante dhe ka një gërshetim absolutisht të perceptimeve të artit kontemporan me atë tradicional dhe të gjithë këti mediumi cili jo domosdoshmërisht është këmbgulës në mënyrën e perceptimit të çdo artisti. Pra kemi që nga arti realist
deri tek arti abstraguar i viteve të fundit. Dhe kjo e bën interesante këtë ekspozitë, unë mendoj që do të vizitohet si gjitha ekspozitat e tjera dhe aty do të ndjejmë se sa përkrahës dhe se sa student ne kemi marrë pas vete. Edhe keni frymzuar. Është një medium i cili duhet mësuar dhe më pas të kalohet lirshëm në të gjitha mediumet e tjera. Atë vazhdo tani me ato. Pyetjen tonë. Bota e quan Sultani Erdogan, ti si e konsideron, si e sheh? E drejton në një mënyrë të tillë sultanore Turqinë sotme? Ne jemi artiste, nuk meremi shumë me politikën. Ole. Me kaq. Ne kemi pikturuar Erdogan? Ataturkun po. Po, po. Ataturk is very important, that's true. Ataturk very çok önemli bizim için çünkü Turku është shumë i rëndësishëm për ne, sepse ai na ka ringritur, na ka bërë me shtet kur nuk e kishim, është një lider shumë i rëndësishëm. Okej. Dollari si la, evet. Dhe prandaj për këtë. Mos e humbisni. Ishte shumë mirë që ishte sot në Universitetin e Arteve, jo vetëm Atanurin, por edhe emra të tjerë të akuarelit plus Alvaro Kastanjet, Amit Kapur, Prat Full, Elidon Alitin, ishte kënaqësi që kishim në studio, pak reklamë dhe kthehemi me tjera çështje.